Se mos të punoj se hire në se. Jo, nuk e dim ato, nuk e dim ato. He, inshallah more zot, uh, unë e uroj që të jeni edhe të marrin shembull edhe kunata tjera, edhe njerëzit tjerë sepse çdo ditë unë kam pro, uh, kam shumë telefonata që na vijnë na për stacionet policore që na thonë kunata o ka rre kunatën. Pa info su jeni? Unë jam prej Struge, Riati. Riadi prej Struge. Riad, jena në fund, pothuajse gati në fund të vitit, uh, s'na kanë mbetë edhe shumë pak ditë uh, për ndrimin e motmoteve. Cilin gabim nuk do e merrje kurrë nga viti 2025 në vitin 2026? Personal? Çfarë do gabimi? Unë për veti kurrë n'jetë uh, nuk do e bleja një numër të Shqipërisë sepse më ka rrejt. Pse? Pse më kanë rrejt, e kom ble një numër shqiptar, edhe ai numër më ka rrejt. Më ka thonë që të van interneti jashtë Kosovës, nuk më ka bo. Po ta them haptas. Edhe nuk më ka bo. Kurrë n'jetë njëjtin gabim nuk do e bëj. Po ti do ta çosh aty në ta Po përmirësoj. hiç. E kom ble në Prishtinë, na kanë shit sepse më tha do të më instalu në telefon, edhe nuk do e bëja kurrë të njëjtin gabim. Po ti, Unë nuk do i marr gabimet e 2025-s. se ka janë ato gabime? Shumë ka. Ka telefon, Shumë ka. Jo. dy gabime. Dy gabime. Hajde. Ha. A do të martohesh në 2026? Jo se kam këtu e E, kam. A do e marrësh gabimin e njëjtë në 2026? Jo. A ne ata që është këta të nusja që ko? Jo se më ha probleme. pastaj. Ë, E na shumë funny. Po. ë, Edhe nusja gabime. kuptoj. Cilin gabim nuk do e bëje kurrë? Nuk do e tradhtoje gruan kurrë në këtë vit që do të vjen. Se nusja Jo po se i ka qësor. dikone, qësor. Hajde. Dy, dy gabim, dy gjona. Hajde, që shumë thjeshta. Ty gjëra, po çfarë? Që unë gjonën tjetër, po tani moj, kur nuk do të ë, nuk do të shkoja me një vend që s'kam kalu mirë në vitin 2026. Ai vend është XXXX, një vend. S'ka përmend Unë ga- gabimet e Jo, s'vazhdo. gabime si prej kur jam larguar nga Maqedonia, nuk e kam bë, domethënë, të tre vitet e fundit festën në në vendin tim. Okej. Kështu që është hera e parë mbas tre vitesh që jam jam kthy ta bëj kështu festën. Bravo. Kjo është Do një. të thonë, Mm. e, të njëjtin gabim nuk do e bëja që mos Nuk më shku do e me, bëj, me do- festu do vitin e kthej, ri po, po. e, në familje. Po, tash e, e kam Gabimi bë. tjetër? Gabimi tjetër. Gabimi tjetër është nuk do rrin distancë e, prej familjes, e, do shkoj ta vizitoj vllaun në Vjenë më shpesh. Se Ah, ai kemi ki vllavi pas- bacanak? Jo, jo. jo. O, është vllavi Ju, martum? ju në Kosovë e keni trend këtë punën e E dim se bacanakut. se vllavi nuk do bre sot, valla që kam vlla, unë s'kam vlla. Uh, unë s'kam vlla, nuk e di, Jo. veç kunata me kunat, valla, çdo dyti rast në polici uh, është që kunata me kunat janë uh, sikur nata me ditën. Më kanë kishë thënë ku Ndryshon. ditë, po i thënë kunat terr, ta ban jetën terr kunat. Që ajo me motrën që shkapët e kunatën që kalon. Jo, kunata janë ata. Kështu që kunatën e keni Po, kapa? Po. Po. Seriozisht? Po. E kjo është edhe kjo kunat? Jo, kjo është mbesat janë ata. Ah! Kthe, kthe, kthe kamerën ke. Hajde ko, hajde. Me kunat, me kunat po kapi qështu? Po. A nuk jeni motra me Jo, kunat? nuk kemi motra. Seriozisht? Seriozisht. Allah, je çfarë dhuratë do ja bësh për fund vjet kunatës? Ja kam bë kunati. E ti çfarë dhuratë do t'ja bësh kunatës? Që ta ka bë kunatin? Nuk e di surprizë do jetë Po. aty. Surprizë do jetë. Për shembull këtë vit, vitin e ri do e festojmë te shtëpia e kësaj. Po. O, sa mirë! A do i merrni edhe fëmijët cilët bëjnë Komplet. lluga sa do... A kemi ju bërtit ti? Jo. Jo. Te fëmijët që pas bani llugë Jo. ose diçka? Ne njihemi Jo. që 15 vjet bashkë edhe A ti e kom si ti? jo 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 jo. Je- Njihemi kështu për shkak se këta këto të dy bashkë kanë 15 vjet bashkë, ne të dy kemi 20 vite bashkë, edhe domethënë ne kemi thy atë O, po e ti atë s'ka pas ke tabu. bë kunat, Ne e kemi kunat e thy pas atë ka tabu gjetë vet. që kunatat janë të këqija. Ka edhe kunata si motra dhe ka edhe kunata si kudita. E, e, bravo. Po. Që aty desha me dal. A ka ndodhur ndajherë ë më nervozu me kunatën? Jo, njerëz është jo. Po kjo e ka kunatën cool, e ka shumë funny, me mu s'mund E ti që e nervozohet. ki kunatën nuk e ki cool ti. e ki- Dëgjoj këtë. Nëse njëra kunatë është cool, Po? e, tjetra gjithmonë përshtatet. A po shtatet? Mbrëm për shembull nuk nuk kemi zënë, po mbrëm kemi pas një debat, se nuk nuk do dëshironin të vinin në Prishtinë. Pse? Po nuk dëshiroj rrugë e gjatë, pres rrugë 4 Nuk orë. shumë ngushtë. trafiku e Po, me mos ke prandaj. trafik, edhe më thash, "O, shkojmë në Prishtinë, o s'ka, nëse s'vini marrim gocat, mbesat, domethënë fëmijët e kësaj edhe shkojmë. Edhe I bindëm. ta mushë mendën. Po, patjetër. A i rove pishman? Jo, ala jo, ta se kemi dal. E, Do me thënë, a je pendu që kjo ardhë? Jo. Jo, jo, jo. Shërë se mos të ka po nëjse hire, nëjse. Dim ato, nuk e dim ato. E, Inshallah more Zot, uh, unë e uroj që të jeni edhe të marrin shembull edhe kunata tjera, edhe njerëzit tjerë sepse çdo ditë unë kam pro, uh, kam shumë telefonata që na vijnë na për stacionet policore që na thonë kunata o ka rre kunatën, kunata nuk e do kunatën, po po pas ka të dashur me që kunata që e dojnë. Edhe po u kanë motra. Jo, nuk jemi motra. Seriozisht? Jo, seriozisht. O më din se o tash një e madhe. Hajde. Hajde, hajde, jetër, kanë dashninë e madhe. thoj. Veç dy javë jam bashkë. Ah, Po, jo, dashni e valla, madhe. për dy javë gosh, hajde, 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 hajde. Edhe ti hajde ka tash, gosh apo tham, për dy javë ditë, o pasha zotin, gjakin më ma pi kunata e du. Po, Për dy javë ditë e du që është se du. Ku jeton, ku jeton? Në Austri. Në Vjenë, po ne E jo? në Gjermani. Oh, Megjithatë ne takojmë disa herë brenda vitit. Po ku mos me pas dashni kjo në Vjenë të në Gjermani, po pasha zotin që ato kunatat e Vjenës, që ato kunatat e Gjermanisë, po normal që i du? Po. A du edhe ju vllazni tepër shumë? Po nuk kemi çka ndajmë. Po normal që s'keni shka ndoni se jo ky e ka do Gjermaninë, ky Vjenën. Normal, ku mos me dasht, a mu pas kanë shtëpi? Vallahi ishin rrok për ditë. Por fjokësh. Ka gjë realitet. Si shqiptar kanë me këta? E vërtet, ha. Ajde pa, unë kujtova që jetoni bashkë me një shtëpi e burrat i keni jashtë. Jo, jo. A kish jetu vesh ju dy kunatat me një shtëpi e burrat me çu me punu jashtë? Po, unë po, kjo nuk e di. Po vallahi kjo jo, ja të thonë me gjë, a ja të thonë me gjë zemre. Jo, jo, ata jetojnë. Si të na keni jashtë, ata Jo, A kish jetu me burra me fëmijë krejt në Po, në Struk Maqedoni? është akoma mentaliteti, që ka jetojnë në disa gjenerata me një Ndoshta shtëpi. vjerria i bo, do bëhet problem, ama këta dy e, se kanë problem. A e kishe ngu vjerën, më thonë vjera çun mëngjes, sot kemi vesh qëtë fistan, qëtë fistan, kena me shku në filan venin. E kemi bo. Po, e kemi bo. A keni bo një herë në vjetë? Jo, e kemi bo në A kohë. keni me vesh dimijat për hatër vjerës mas nesër? Po, po, po. A keni mas nesër, mas nesër? A e kanë vjerën gjallë? A keni nënë? Mas nesër. Mos e na Po. thot. Jo, jo, mas nesër i thuni nanës juve, nuset mi vesh në dimi, edhe në intervistë ku ta shen, mas nesër del intervista. Jo, bre, Do unë t'i do i ishe vesh për hatrin tënd dhe do të lëshoj foto, s'është problem.